Kompania ajrore Ryanair nuk mjaftohet me transportin e pothuajse gjysmës së pasagjerëve në Itali. Vitet e ardhshme ajo synon transportin e 80 milion personave, dyfishin e shifrës aktuale, por pa arritur çmimet. Kjo sepse periudha e fluturimeve me kosto të ulët nuk ka përfunduar as pak sipas administratorit të përgjithshëm Michael O'Leary, pa kohë pas deklaratës së tij të bujshme se nuk do të kishte më bileta të lira avioni, ai sqaroi se fluturime me 9.99 euro nuk mund të realizohen në një moment që çmimi i karburanteve është rritur, por sapo çmimet të bien, do të ulen dhe ato të biletave. O'Leary drejton 4 kompani ajrore: Ryanair, Malta Air, Buzz, Lauda Europe, me 514 avion në total dhe ka si objektiv transportin e 165 milion pasagjerve në periudhën 2022-2023. Duke e konsideruar sezonin e verës si shumë të suksesshëm, ajo shpreh se aktualisht janë dy gjërat që shqetësojnë për sa i përket vjeshtës dhe dimrit, Covid dhe lufta në Ukrainë. Sipas tij, për shkak të inflacionit dhe recesionit, njerëzit nuk do të heqin dorë nga fluturimet, por në vend që të zgjedhin ato të shtrenjta të kompanive të tjera ajrore, do të zgjedhin kompaninë e tij, pasi do të paguajnë më pak. Ndërkohë që edhe prenotimet për periudhën e Krishtlindjeve dhe vitit të ri po shkojnë shumë mirë, pasi janë pushimet e para dimërore normale prej 3 vjetësh. Aktualisht, shitjet për periudhën e Krishtlindjeve janë 10% më shumë se ato të fundit të 2019-s, ndërsa për sa i përket rritjes së çmimeve të biletave, ato janë në nivelin 7%. Kompania ajrore ka bler karburantin që i duhet deri në mars të 2023-shit me 63 dollar për fuqi, ndërsa kosto aktuale është 110 dollar. Ryanair ka më shumë fluturime ditore në Europë në krahasim me kompanitë e tjera, si dhe është ajo që ka anuluar më pak të tilla. Duke i rikthyer fluturimeve me kosto të ulët, O'Leary sqaroi se pret që çmimi mesatar një fluturimi me Ryanair në 5 vitet të ardhshme të arrijë në 50 euro. Nëse nuk do të ketë më fluturime me 9.99 euro, do të ketë shumë të tjera, me 19.99 apo 24.99 euro, tha ai. Ajo që ka marrë fund sipas tij është periudha e fluturimeve me 9.99 euro. Kjo sipas O'Leary nuk ka kuptim që të fluturosh nga Milano në Londër për 9.99 euro dhe më pas të paguash një taksi për në qendrën e qytetit që shkon në 50 euro.